Ka ndodhur në orët e para të së shtunës në Tiranë, policia bën të ditur se një punonjës i burgut 313 është dënuar dhe i është marrë arma e shërbimit më njëherë sapo ka dalë nga banesa e tij. Mësohet se ngjarja ka ndodhur rreth orës 5 të mëngjesit në rrugën Tre Dëshmorët Ysberisht, ku efektivi Arbër Labi, 36 vjeç, punonjës pranë burgut 313, është goditur me sende të forta nga tre persona ende të pa identifikuar, të cilët i kanë marrë armën e shërbimit dhe më pas janë larguar. Personat e pa identifikuar e kanë goditur efektivi me shkop bejsbolli në kokë. Në dëshmin para prake, efektivi Labi ka thënë se dyshon që sulmi të këndodhur për shkak të detyrës.